bounce it off straight, bring it back. Don't just stay there. Pass it. Pass it. Ready? Krishnik që ato 3 vite më parë vari dorezat e boksit në Gosht për të ndërmarrë një rrugë të re po aq emocionuese atë të trenerit. Tashmë ish kampioni shqiptar është një ndër personat më të vlerësuar në Londër dhe në palestrën e tij stërviten 10 boksierë të rinj. Madje 3 prej tyre falpunës së qatos janë shpallur kampion të kryeqytetit anglez për moshat 9-14 vjeç. Vetë që ato vlerëson Teimase punën me të rinjt. Kam shumë boksierë, mund të kemë 40-50 boksierë që vinë çdo ditë. Edhe në si për përrisohen akoma më mirë. Boksi nuk është vetëm një sport që të bënd të zihesh jashtë apo të bënd të dhunshëm në ring, është një sport edukativ dhe një sport të kje disiplinë, sepse ku vjen këtu në palestër, ke respekt për shokët e tuaj, ke respekt për dëgjon trajnerin çfarë thot, edhe njëkohësisht do bësh edhe në shtëpi. Më pas, ish kampioni i boksit u ndal edhe te kjo përvojë e re, duke treguar emocionet që po përjeton në rolin e trajnerit. Ti je trajner, ke një psikologji shumë do të kesh një psikologji shumë të fortë, sepse ke një stres shumë madh, jo vetëm fizikisht, po edhe psikologjisht, të thosh se pse. Sepse ndërkohë ti nuk e vetëm një bokser. Do të kesh 10 boksierë të cilësisë mirë, edhe ti ke emocione si ato do japi rezultate që ti punon gjatë stërvitjes. Ti do kesh emocione se si do ndjehen ato gjatë ringut, ti do kesh emocione momentin e fundit që ata do fitojnë apo do humbin. Është një lloj si hangoditje ato, edhe ti ndjen një lloj, ndoshta nuk i ndjen fizikisht, por psikologjikisht i gjen shumë të forta. Në grupin e boksierëve që stërvitin nga Krishnik Qato, është edhe një sportist i veçantë, Dialiti Nikola, i mbi quajtur Nick the Eagle Junior, i cili disponon aftësi për të vlerësuar dhe i ka të gjitha mundësitë të ndjek rrugën e babait. Pse jo të shkojë edhe më lart? Vitin e ardhshëm do të konkurrojë edhe për titullin prestigjioz të kampionit të Anglisë për moshat 15 vjeç. And the result of bout number 6, your winner via a split points decision, Nicholas Cato, Eagle Junior. Ka fatin sigurisht që ka filluar një moshë shumë vogël, që 6 vjeç, edhe ka hedhur shumë përpara. Edhe bile se tregoj disa video, ai ka bërë shumë boks bukur dje. Unë jam krenar si në një farë mënyrë është ëndra im, po edhe dëshira e atij. Krishnik Qato është cilësuar si një prej bokserëve më të suksesshëm shqiptar në Europë, në kohën kur u ngjiste në ring. Tashmë e pret një tjetër aventurë, ndoshta e vështirë, por shumë emocionuese.